Natali Vert ka mbyllur ditën e 10 në rënje të një pasnjëshme dhe diçka e tillë nuk ndodhte për 20 vitesh. Në muajin shtator të vitit 1996, Ari shënoi një rënje seri prej 13 ditësh. Ekspertët dhe investitorët shprehen se kolapsi nuk ka përfunduar ende. Kërkesa globale ka rënë ndjeshëm, ndërkohë që prodhimi dhe rezervat janë në nivele rekord, pak a shumë e njëjta situatë që solli dhe kolapsi në çmimeve të naftës gjatë vitit të kaluar. Kërkesa fizike në Kinë për metalin e çmuar ka rënë me 9%, ndërkohë në nivel global, kërkesa për monedhat e arit apo lingotave ka rënë me 17% gjatë vitit aktual, krahasim me një vit më parë. Nga ana tjetër, ekspertët e sektorit shprehen se për të kuptuar arsyet e kolapsit, duhet parë performanca e dollarit amerikan. Indeksi që mat vlerën e dollarit amerikan kundrejt shportës së valutave kryesore regjistrohet në një rritje prej 8% në krahasim me një vit më parë. Dhe duke qenë se ari këmbehet në dollar, forcimi i monedës së gjelbër sjell për rrjedhoi rënje të metalit që cilësohet si mbreti i lëndëve të para. Analistët paralajmërojnë se trajektoria e çmimeve do të vazhdojë në 8 pjet, për sa kohë që inflacioni mbetet i ulët dhe dollari do të forcohet. Vetëm pas shenjave të para të rimëkëmbjes së normës së inflacionit, tregu mund të marrë një shtys. Goldman Sachs parashikon se çmimi i arit do të zbresë pranë nivelit të 1000 dollarëve për oncë. Nga ana tjetër, rritja e normave të interesit nga Rezerva Federale pritet të krijojë një situatë pa interes për investitorët. Metali i çmuar ka humbur 5% të vlerës përgjatë javës dhe 8% gjatë vitit aktual në krahasim me një vit më parë.